Orujo se ka arë një njeri këtu, se o da një njeri të na, aj oj të rëndë. Dhe, a mo shumë interesant, se mu të tek ta mu shmenën, për prapë. Dhe për debatojnë, përse dojnë me vetë, për thojnë, që kam i bëhë këti njeri? Që kam i bëhë këti njeri? Pejgamberi alayhi salatu wa salam, goje nuk e qilë. Dhe risa fletë e fletë, fëndë të thotë, a e kreve. Kur pas bresën a jetët kur anore, këtu e kanë cekë ulemat, një ngjarje interesante. Janë mbledhur me kasët krerët me kasë, dhe për qajnë halën e dirtin, që ka i bëndë këti islami, që për hecë për dyrtë. Në përmënohë me nalë, nuk përmujna. Pas përmujnë, sepse njerëzit përkuptojnë. Për atë kemi cekur se këta, nga kujdesi i tyne, me i nalë të tjertë, mas me përnu islamin, që ka bënin, vendesen, me dalë një hyrje të qytetit të Mekës, rrugë të cilat të shpijen në Mekë, dhe me caktu njerës të veçantë, të cilat rrinë tanë ditën. Nëse dikush vjen rastësisht prej fiseve të tjera në Mekë, sepse Meka ishte qendër e madhe, ja banxhi i huaji, këta me i folë atina, nërë me mirëprite, me hi mohabet me të, e pastaj me atër e këvërejtjen, Orujo, se ka arë një njeri këtu, se o da një njeri të na, aj oj të rëndë. O shtë të rëndë aj, dhe a mo shumë interesant, se mu të tek ta mu shmenën, për prapë. E halli, mësë me ngu. Kur ta shesh, ik pëjtina. Nëse ta afrohet, largo pëjti. Nëse dhe me të vede, shka thuj, jes, s'kam ko me të gotu, s'du me të gotu, tuta me të gotu. Nga friga se përon kontakt me fjallën Allahut, edhe aja arab, atje i ku do qoftë, edhe i merin të koftë atje, kur të ndëgjën arabisht, a jetët qarta, thëtë po kësë anë i mirë koka, pësë anë i mirë. Pra, nëse më frigu këta, mesin e këti grupi, ishte edhe Buxhehli, Firauni këti imeti. Dhe për debatojnë, përse dojnë me vetë, për thojnë, që kam i bëhë këti njeri? Që kam me i bëhë këti njeri? Ky njeri, ka diqka. Diqka ka, njerëzit për i binë. Ne duhet të bëjmë diqka, që të ndalojmë të. Dikush thot me lip një njeri, i cili njeh poezin, njeh magjin, njeh shtu farë. Senet të prapta, me horoskopi me këtu seni një, edhe me shku në bisedu me te. Thojnë, mëj mirë është Utbe ibn Rabia, i quaj të ndryshe Ebul Walid, pe i krerëve me kasë. Dhe thirë, i thojnë, a peshekë, Arab të ka pasë një shprejhje, edhe sa dhe kanë, jebë në ehi, o biri vlaotë. Thojnë këj birë i vlau tonë, është të bë këte dhe këte dhe këte, o kanë mirë ti me shku. Me kështu qa ka dëni njëri, në ashtë ta mundesh me bindë, me o të rjekë. Këtë thëtë, po shkaj. Shkan, i thëtë pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, o Muhammed, jabë në ehi, o birë i vlau ta. Ta bëj një pytje, a maj me që më jeti, a Abdul Muttalibi. Njerë thëtë Kusaj bin Kilab, ka qenë stërgjësh i pari t'yne. Pegamberi heshtë. Pa me me që më jeti, a Abdul Muttalibi gjysh i vetë. Pegamberi heshtë. A me me që më jeti, a Abdullahu, baba i vetë. Në thëme që më se baba, s'ka hi e kje punë. Pegamberi s'fullë. Hitë s'fullë. A i pja bërë këtë pyjtja rëndë, pegamberi në përgjigjet, sallallahu aleyhi wasallam. Pas taj kërë është për nga mërë së përgjigjit për thëtë, o Muhammed, pëse për në i shanë zotët tonë? Pëse për në i qëtë dalalet prinderit tonë? Pëse për në fynë fejnë tonë? O Muhammed, nëse ti vërtet dënë për shtetë, për të bojnë abërëty të parën, asë të problem nuk e ke. Për nëse dënë do një vajzë, ke problemëm dënë mërtu, dhëtë jepë. Nuk është problem, heqë, po nëse jesë mund,
ka prej këtë gjend. Po më lidhën pare dhe po të mikojna. Pejgamberi alayhi salatu wassalam gojën nuk ja qil. Deri sa fletë fletë fund të thotë a e kreve. Tha po. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wassalam ja nisi me lezu këtë ajet e Kur'anore. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون كريت كتفاتش ألزي ديرت آيات الترمذيت فإن عارضوا فقل أنذرتكم صائقة مثل صائقة عاد وثمود كورتشون كوم يتشيت دورن تقول يا ثم يافت ميافت mjaft, për ata arab të ka pas në shprehje, posh farefisin. Posh farefisin, se kanë qmu shumë farefisin arab. Shumë e kanë qmu, edhe së dhe qmojnë shumë, e që është prej gjërave pozitive shumë, që i kanë për lakmi arab edhe së dhe kësaj ditë. Në fund, dy njës me kanë atje në kinë, me kanë mëzatet, dy arab një të skabile, po i përqafohen me zveti, po e kërsasin mohabetit, po të mushet menja që këta djelë një gjëllarve janë. Na, shqiptarët, veç bërë shahadet e salavat. Si të marrë me hdikoj që sa ma nga të joni, në mënu me ikë ma largë. Arabët kanë cilësi tjera, prej cilësive të mira që e kanë, e kanë edhe këte. Pra, këthejmë të kjenë gjarë të këtë tërgjim, po është, në themë, kanë në themë familjen, këtë po është fisin të nalë. E që dorën të goja, nallë, nallë, nallë. Nuk më në dorën më. Edhe këthehet e shkanë henë shpit vetë edhe në byllet. Pre që po vjenë s'ka. Me bëgjehli ma të parin tjirë, thujnë mërë që ka bëpune njëri. Thujnë pasha, zotin bon vaki e ka bind, edhe atë ka bë musliman ku për njëve. Dhe shkojnë të shpia e ti, thujnë, ja e balu olid. Ta të bindun që edhe e ka bo pejgamberi për veti. Ja, Ebul Walid, kemi ndëgjuar se ke lanë fenë tane, dë vjetërën, për me marë prej troshave për ushqimit të muslimënve që kanë pranu fenë, se bërë këta e në fukaras, kanë që hajnë, është të trosha hanë edhe ti. Këtë dole tha, o ju njerës, ju e dine se unë jam njeri ju më i pasëri për jush. Së kam nevoju në përparat, për të roshat e kërkujnë. O, ju njerës, ju e dini se unë e ta një poezin, e ta një prozen, e ta një magjin, e ta një horoskopin, krejt këtu i di, ju i dini që një di, s'ka të bëj kje që a thajkë. E dini që më tha? Dhe ja i kishmojt me në rapi, krejt, ja lezoj këtu a jetë. Dere të a jetë i fundit, që cekëm pak maherët, fejnë ara dhullë. E nëse ata këndërështojnë, ata me kasit, fëkull e në dhërë të kom, thuaj u atër jek i vrejtjen, sa i katen, me një, sa i ka i thojnë, ku gjunë vetima. Me një gjuajtër të vetimes, që shi ka gjuajtër popullin Salihit edhe popullin e Hudit a.s. O, ju njerëz, ju e dini qaj është e fletë vërtetën, pasha zëtën, me bu më luta i këndër njështë në lëshën toka, e po të vazhdojnë të ma shumë, one o tuta se dëmëna panë nëzënë, dënimin venë, tani për tani.